Pas 30 vjetësh me mbështetjen dhe kujdesin e veçantë të kryetarit të Bashkisë Vlorës Ermal Dredha, ringrihet pranë qendrës kulturore të Bashkisë Vlorë, formacioni i Hasheve. Në këtë kuadër Bashkia e Vlorës si dhe Qendra e Kulturës dhe Artit kanë organizuar mbrëmjen muzikore, koncert të formacionit të Hasheve të qytetit. Aktiviteti u mbajt në skenën verore të Pallatit të Kulturës Labëria. Formacioni i Hasheve është drejtuar nga dirigjenti Eduard Banushaj, i shumtë ka qenë publiku Ardashës, që kanë ndjekur këtë koncert artistik. Nën kryetarja e Bashkisë Vlorës Irena Toshkallari tha se kjo ishte një mbrëmje veçantë që nisi rrugtimin edhe një herë të formacionit të Hasheve. Nën kryetarja e bashkisë zbuloi se ka nisur puna edhe për ngritjen e ansamblit të qytetit të Vlorës. Në mbështetjen dhe në kujdesin e veçantë të kryetarit të bashkisë zoti Dredha, ringrihet sërish formacioni i Hasheve të qytetit Vlorës. Kjo është një nismë, një projekt ide në bashkëpunim me drejtorin e Pallatit të Kulturës, të cilët arritëm që ta rigjallëronin dhe ta rijetësonin. Sigurisht që kjo është një mbrëmje shumë e veçantë pasi inauguron rinisjen e tij, por kjo nuk do të thotë që mbetet këtu. Kjo është bërthama e këtij grupi, duke shpresuar më tej do të zgjerohet edhe në disiplina të tjera. Shumë shpejt shpresojmë që të ringrem, madje po fillojmë punën për ngritjen e ansamblit të qytetit Vlorës. Një sfide ka cilësuar drejtori artit dhe kulturës në Bashkinë e Vlorës, Genci Demiraj, ringritjen e formacionit të Hasheve. Sot është një nga ato sfidat që ne kemi marrë që në nisjen e kryetarit të bashkisë aktual, që në nisjen e ditë punës. Këto janë sfidat që ne të rikthejmë pas 30 vjetësh këtë formacion orkestral për ta pasuruar vitet e ardhshme që të ngrihet siç ka qenë dikur, ka qenë edhe një orkestër simfonike deri në një filharmoni e qytetit. Prandaj këto themi me seriozitet më të madh që ka qenë një sfid që ne sot po e promovojmë. Toshkallari dhe Demiraj thonë se aktivitetet kulturore dhe artistike të organizuara nga Bashkia e Vlorës dhe Qendra e Artit dhe Kulturës të Bashkisë janë në kulmin e tyre aktualisht, ndërsa do të vijojnë gjatë gjithë sezonit veror. Sigurisht, sikurse është përmendur dhe më herët, këtu vijojmë në vazhdimin e aktiviteteve që sezoni turistik në qytetin e Vlorës mos ofroj vetëm plazhet e mbrekullueshme të qytetit, por njëkohësisht ketë dhe një jetë kulturore të pasur. Ju keni qenë prezent dhe e dini që pothuajse në të gjitha pikat e qytetit ka vatra të ndezura aktivitete kulturore. Mbrëm kemi pasur një aktivitet shumë të bukur në hyrje të lungëmarës me traditën shqiptare. Ishte për folkun, për veshjet shumë mbyrshe që ka gjithë krajina jone Labëris. Biblioteka vazhdon në aktivitetet e saj të përditshme, muzeu pashtu, teatri në krahun tjetër. Sot ka qenë një për foto Vlora. Foto Vlora, po. Njëkohësisht do të ketë në Orikum, në datën 8 gusht, do të ketë përsëri dhe atje një aktivitet dhe një shfaqje të estradës së qytetit Vlorës. Kjo dëshmon që përpiqemi për të gjallëruar jetën e kulturore, sigurisht që ka shumë më shumë për të bërë, por këto janë sfida, sikurse e përmendi dhe drejtori, të cilin na vendosin përpara përgjegjësisë gjithmonë në mbështetjen e kryetarit të bashkisë. Ky është qëllimi. Për të gjithë sezonin e nxehtë të verës, se pasaj kemi sfida të tjera, kemi festa të tjera, janë festat e nëndorit, janë festat e fundvitit, kështu që ka të tjera gjëra që ne kryesorja është që gjithë stafi i artit, i kulturës, i bibliotekës, i muzeumeve janë në gatshmëri për të shërbyer sidomos pushuesve në Vlorë. Vlora është qendra e turizmit shqiptar.